Data 5 qershor. Ligji për të rirë. Kapitulli 9. Dëgjo o Izrael, sot ti do të kalosh Jordanin për të hyrë dhe për të pushtuar kombe më të mëdha dhe më të fuqishme se ti. Qytetet të mëdha dhe të fortifikuara deri në qiell, një popull të madh dhe me shtat të lartë, pasardhësit e Anakimve, që ti i njeh dhe për të cilët ke dëgjuar të thonë, kush mund t'i përballojë pasardhësit e Anakut. Dije pra që sot Zoti, Perëndia yt, është ai që do të marshojë para teje si një zjarr gllabërues. Ai do t'i shkatërrojë dhe do t'i rrëzojë para teje. Kështu ti do t'i përzësh dhe do t'i vrasësh shpejt, ashtu si të ka thënë Zoti. Kur Zoti Perëndia yt do t'i ketë dëbuar para teje, mos thuaj në zemrën tënde, është për shkak të drejtësisë sime që Zoti më dha në zotërim këtë vend. Është përkundrazi, ligësia e këtyre kombeve që e shtyu Zotin ti dëboj para teje. Jo, nuk është as nga drejtësia jote, as nga ndershmëria e zemrës sate, që ti hyn për të pushtuar vendin e tyre, por nga ligësia e këtyre kombeve që Zoti, Perëndia yt po i dëbon para teje dhe për të mbajtur fjalën e dhënë etërve të tu, Abrahamit, Isakut dhe Jakobit. Dije pra, që nuk është për shkak të drejtësisë sate që Zoti, Perëndia yt, të jep në zotërim këtë vend të mirë, sepse ti je një popull kokfort. Kujtohu dhe mos harro si e ke provokuar zemërimin e Zotit Perëndisë tënd në shkretëtir. Prej ditës që keni dalë nga vendi i Egjiptit deri në arritjen në këtë vend, keni mbajtur një qëndrim prej rebeli ndaj Zotit. Edhe në Horeb provokuat zemërimin e Zotit dhe Zoti u zemërua kundër jush, aq sa donte t'ju shkatronte. Kur u ngjita në mal për të marrë pllakat prej guri, pllakat e beslidhjes që Zoti kishte lidhur me ju, u mbeta në mal 40 ditë dhe 40 net pa ngrënë bukë dhe pa pirë ujë. Dhe Zoti më dha 2 pllaka guri të shkruara me gishtin e Perëndisë, mbi të cilat ishin tërë fjalët që Zoti ju kishte thënë në mal në mes të zjarrit ditën e asamblesë. Dhe pas 40 ditëve dhe 40 netëve, Zoti më dha 2 pllaka prej guri, pllakat e beslidhjes. Pastaj Zoti më tha: "Çohu, zbrit me të shpejt që këtej sepse populli yt që ti nxore nga Egjipti është shthurur. Kanë devijuar shpejt nga rruga që unë nuk isha urdhëruar atyre të ndiqnin dhe kanë krijuar një shëmbëltyr prej metalit të shkrirë." Zoti më foli akoma duke thënë: "Unë e pash këtë popull, ja ai është një popull kokfort, lërm që ta shkatërroj dhe të fshi emrin e tij në qiejt dhe do të bëj ty një kom më të fuqishëm dhe më të madh se ai." Kështu u ktheva dhe zbrita nga mali, ndërsa mali digjej nga zjarri dhe 2 pllakat e beslidhjes ishin në duart e mia. Shikova dhe ja ju kishit mëkatuar kundër Zotit, Perëndisë tuaj dhe kishit bërë një viç prej metalit të shkrirë. Kishit lënë shumë shpejt rrugën që Zoti ju kishte urdhëruar të ndiqnit. Atëherë i kapa 2 pllakat, i flaka me duart e mia dhe i coptova para syve tuaj. Pastaj u shtriva përpara Zotit si herën e parë, 40 ditë dhe 40 net me radhë, nuk hëngra bukë as piva ujë për shkak të mëkateve që kishit kryer, duke bërë atë që është e keqe për sytë e Zotit për të provokuar zemërimin e tij. Sepse unë kisha frikë nga zemërimi dhe nga tërbimi me të cilën Zoti ishte ndezur kundër jush, aq sa dëshironte shkatërimin tuaj, por Zoti edhe këtë herë më dëgjoi. Dhe Zoti u zemërua shumë gjithashtu kundër Aronit, aq sa donte ta shkatëronte atë. Kështu atëherë unë luta edhe për Aronin. Pastaj mora objektin e mëkatit tuaj, viçin që kishit bërë, e dogja në zjarr, e coptova dhe e thormova në copa shumë të vogla, derisa e katandisa në pluhur të hollë dhe e hodha pluhurin në porruan që zbret nga mali. Edhe në Taberah, në Masa dhe në Kibrotha Tavah ju provokuat zemërimin e Zotit. Kur pastaj Zoti ju nisi jashtë Kadesh Barneas duke thënë: "Ngjituni dhe shtini në dorë vendin që ju dhash", ju ngritet krye kundër Zotit Perëndisë tuaj, nuk i besuat dhe nuk ju bindet zërit të tij. U bët rebel kundër Zotit qysh nga dita që ju kam njohur. Kështu mbeta përmbys para Zotit 40 ditë dhe 40 net. Dhe e bëra këtë sepse Zoti kishte thënë se donte t'ju shkatëronte. Dhe ju luta Zotit dhe i thash: O Zot, mos e shkatëro popullin tënd dhe trashëgimin tënde, që i ke çliruar me madhështinë tënde, që i nxore nga Egjipti me një dorë të fuqishme. Kujto shërbëtorët e tu, Abrahamin, Isakun dhe Jakobin, mos shiko kokfortësinë e këtij populli, ligësinë ose mëkatin e tij, me qëllim që vendi prej ku i nxore të mos thotë, meqense Zoti nuk ishte në gjendje t'i fuste në tokën që u kishte premtuar dhe meqense i urrente, i nxori që të vdesin në shkretëtir. Megjithatë ata janë populli yt dhe trashëgimia jote, që t'i nxore nga Egjipti me fuqinë tënde të madhe dhe me krahun tënd të shtrirë. Psalmi
92. Është bukur të kremtosh Zotin dhe të këndosh lavdet në emrin tënd o shumë i larti, të shpallësh në mëngjes mirësinë tënde dhe çdo natë besnikrinë tënde me një harp me 10 tela, me lirën dhe me melodinë e qestes. Duke qenë se ti më ke gëzuar me ata që ke bërë, unë ngazëllohem për veprat e duarve të tua. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot, sa të thella janë mendimet e tua. Njeriu pa mend nuk i njeh dhe budallai nuk kupton këtë. Që të pabeset mbin si bari dhe të gjitha ata që kryen pa udhësi lulëzojnë për të shkatëruar për jetë. Por ti, o Zot, mbetesh i shkëlqyer i për jetë. Sepse ja, armiqtë e tu, o Zot, sepse ja armiqtë e tu do të vdesin dhe të gjitha ata që kryen pa udhësi do të shpërndahen. Por ti më ke dhënë forcë të barabartë me ato të bullit, ti më ke vajosur me vaj të freskët. Dhe sytë e mi kanë për të parë disfatën e armiqve të mi, dhe veshët e mi kanë për të dëgjuar disfatën e njerëzve të këqij që ngrihen kundër meje. I drejti do të lulëzojë si palma, do të rritet si kedri i Libanit. Ata që janë mbjellë në shtëpinë e Zotit, do të lulëzojnë në kopshtet e Perëndisë tonë. Do të japin fryte edhe në pleqëri. Do të jenë të lulëzuar dhe të blertë, për të shpallur që Zoti është i drejtë, ai është kështjella ime dhe nuk ka asnjë padrejtësi tek ai. Psalmi 93. Zoti mbretëron, ai është veshur me madhështi. Zoti është mbuluar me mantel, është ngjeshur me forcë. Po, bota është e qëndrueshme, nuk do të tundet kurrë. Froni yt është nga përjetësia i qëndrueshëm, ti je i tillë nga përjetësia. Lumejt kanë ngritur, o Zot, lumejt kanë ngritur zërin e tyre. Lumejt kanë ngritur valet e tyre plot zhurmë, por Zoti në vendet shumë të larta është më i fuqishëm se zërat e ujrave të mëdha, më i fuqishëm se baticat e detit. Statutet e tua janë jashtëzakonisht qëndrueshme. Shenjtëria i shkon shtëpisë sate, o Zot, për jetë. Isaia, kapitulli 37. Kur mbreti Ezekia dëgjoi këtë, grisi rrobat, u mbulua me një thes dhe hyri në shtëpinë e Zotit. Pastaj dërgoi Eliakimin, prefektin e pallatit, Shebnaun, sekretarin dhe priftrin më të vjetër, të mbuluar me thas te profeti Isaia, bir i Amotsit, të cilit i thanë: Kështu thot Ezekia, kjo ditë është një ditë ankthi, ndëshkimi dhe turpi, sepse fëmijët janë duke lindur, por nuk ka forcë për t'i pjellë. Ndofta Zoti, Perëndia yt, ka dëgjuar fjalët e Rabshakahut, që mbreti i Asirisë, zotëria e atij, ka dërguar për të fyer Perëndinë e gjallë dhe do ta ndëshkojë për shkak të fjalëve që Zoti, Perëndia yt, ka dëgjuar. Larto pra një lutje për kusurin që mbetet ende. Kështu shërbëtorët e mbretit Ezekia shkuan te Isaia. Dhe Isaia u tha atyre: Këtë do t'i thoni zotërisë suaj. Kështu thot Zoti: Mos ki frikë për shkak të fjalëve që dëgjove, me të cilat shërbëtorët e mbretit të Asirisë më kanë fyer. Ja, unë do të dërgoj përmbi të një frym, dhe sa të dëgjoj një lajm do të kthehet në vendin e tij dhe në vendin e tij do ta rrëzoj me shpatë. Kështu Rabshakehu u kthye dhe e gjeti mbretin e Asirisë që po rrethonte Libnahun, sepse kishte mësuar që mbreti ishte nisur nga Lakishi. Atëherë mbreti i Asirisë dëgjoi të thuhet për Tirhakahun, mbretin e Etiopis, ka dalë për të luftuar kundër teje. Sa dëgjoi këtë, ai dërgoi lajmëtarët e Ezekias duke i thënë: Do t'i thoni kështu Ezekias, mbretit të Judës: Mos lër që Perëndia yt, të cilit i beson, do të mashtrojë, duke të thënë: Jeruzalemi nuk do të jepet në duart e mbretit të Asirisë. Ja, ti dëgjova ato që mbreti i Asirisë u ka bërë gjithë vendeve të tjera, duke vendosur shkatërimin e tyre. A do të mund të shpëtojë vetëm ti? A kanë çliruar vallë mbretëritë e kombeve ato që etërit e mi kanë shkatëruar? Gozanin, Haranin, Recefin dhe bitë e Edeni që ishin në Telasar? Ku janë mbreti i Hamathit, mbreti i Arpadit dhe mbreti i qytetit të Sefarvaimit, të Hernas dhe të Ivahut? Ezekia e mori letrën nga duart e lajmëtarëve dhe e lexoi. Pastaj u ngjit në shtëpinë e Zotit dhe shpalosi para Zotit. Pastaj Ezekia ju lut Zotit duke thënë: O Zot i ushtrive, Perëndi i Izraelit, që ulesh midis kerubinëve. Ti je Perëndia, ti vetëm, i të gjitha mbretërive të tokës. Ti ke bërë qiejt dhe tokën. Vër veshin o Zot dhe dëgjo. Hap syt o Zot dhe shiko. Dëgjo tërë fjalët që Senakeribi ka dërguar të thotë për të fyer Perëndinë e gjallë. Në të vërtetë o Zot, mbretërit e Asirisë kanë shkatëruar të gjitha kombet dhe vendet e tyre, dhe kanë hedhur në zjarr perënditë e tyre, sepse këto nuk kishin perëndi.
por vepër e duarve të njeriut, dru e gur, për këtë arsye i kanë shkatëruar. Por tani o Zot Perëndia ynë na çliron nga duart e tij me qëllim që të gjitha mbretëritë e tokës të njohin që ti vetëm je Zoti. Atëherë Isaia, birja e Amocit, i çoi fjalë Ezekias. Kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit: meqense se ti më je lutur për sa i përket Senakeribit, mbretit të Asirisë, kjo është fjala që Zoti ka shqiptuar kundër ti. Virgjëresha, bie Sionit, të përçmon dhe tallet me ty, e bia e Jeruzalemit tund kokën prapa teje. Cilin ke poshtruar dhe fyer? Kundër kujt ke ngritur zërin dhe në mënyrë arrogante sytë e tu? Kundër të shenjtit të Izraelit. Me anë të shërbëtorëve të tu ke poshtruar Zotin dhe ke thënë: memorinë e qerreve të mia unë ngjita në majë të maleve në skajet e Libanit. Do të rrëzoj kedrat e tij më të larta dhe qiparizat e tij më të bukur. Do të arrij lartësinë e tij më të largët, yllin e tij më të harlisur. Kam gërmuar dhe kam pirë ujë. Me tabanin e këmbëve të mia kam tharë të gjithë lumet e Egjiptit. A nuk ke dëgjuar vallë se prej shumë kohe e kam përgatitur këtë gjë? Planin e kam përgatitur qysh në kohët e vjetra? Tani kam bërë që të ndodhë kjo, që ti kthesh në një grumbull gërmadhash qytetet e fortifikuara. Prandaj banorët e tu të cilët s'kan forca, ishin të trembur dhe të hutuar. Ishin si bari i fushave, si bari i vogël jeshil, si bari i çative i cili digjet para se të rritet. Por unë e njoh banesën tënde, hyrjen dhe daljen tënde, madje edhe zemërimin tënd të madh kundër meje. Duke qenë se je zemëruar shumë kundër meje dhe paturpsia jote ka arritur te veshët e mi, do të vë unazën time në flegrat e hundëve, frerin tim në gojë dhe do të kthej në rrugën nga ke ardhur. Dhe kjo do të jetë shenja për ty. Si vjet do të hani atë që rritet vetvetiu, vitin e dytë atë që rritet po nga ky burim, por vitin e tretë do të mbillni dhe do të korrni, do të mbillni vreshta dhe do të hani frytin e tyre. Dhe pjesa që mbetet e shtëpisë së Judës, që do të shpëtoj, do të vazhdoj të vë rrënjë poshtë dhe të bëj fryte lart. Sepse nga Jeruzalemi do të dalë një mbetje dhe nga mali i Sionit ata që kanë shpëtuar. Zelli i Zotit të ushtrive do ta bëjë këtë. Prandaj kështu thot Zoti kundër mbretit të Asirisë: ai nuk do të hyjë në këtë qytet, as ka për të hedhur ndonjë shigjet. Nuk do t'i dalë përpara me mburoja, as ka për të ndërtuar ndonjë ledh kundër tij. Ai do të kthehet nëpër atë rrugë nga ka ardhur dhe nuk do të hyjë në këtë qytet, thot Zoti. Sepse unë do ta mbroj këtë qytet për ta shpëtuar, për hirin tim dhe për hir të Davidit, shërbëtorit tim. Pastaj ëngjëlli i Zotit doli dhe goditi në kampin e asirëve 185.000 njerëz. Dhe kur njerëzit u qua në mëngjes, ja, të gjithë ishin kufoma. Atëherë Senakeribi, mbreti i Asirisë, ngriti çadrat, u nis dhe u kthye në shtëpi dhe mbeti në Ninive. Dhe ndodhi që ndërsa ai po adhuronte në tempullin e perëndisë së tij Nisrok, bijtë e tij Adramalek dhe Sharet-Ser u vranë me shpatë. Pastaj u strehuan në vendin e Araratit. Në vend të tij mbretëroi biri e Sarhadoni. Zbulesa, kapitulli 7. Pas këtyre pash 4 ëngjëj, duke qëndruar në të 4 qoshet e dheut dhe mbanin të 4 erërat e dheut, që të mos frynte erë mbi dhe, as mbi tet, as mbi ndonjë pemë. Dhe pash një ëngjëll tjetër që ngjitej nga lindjelli e që kishte vulën e Perëndisë së gjallë. Dhe u bërtiti me zë të madh të 4 ëngjëjve, të cilëve u qedhën të dëmtojnë dheun dhe detin, duke thënë: mos dëmtoni dheun as detin, as pemët derisa t'i vulosim në ballë shërbëtorët e Perëndisë tonë. Dhe dëgjova numrin e atyre që u vulosën: 144.000 të vulosur prej të gjitha fiseve të bijve të Izraelit. Prej fisit të Judës 12.000 të vulosur, prej fisit të Rubenit 12.000 të vulosur, prej fisit të Gadit 12.000 të vulosur, prej fisit të Asherit 12.000 të vulosur, prej fisit të Neftalit 12.000 të vulosur, prej fisit të Manasit 12.000 të vulosur, prej fisit të Simeonit 12.000 të vulosur, prej fisit të Levit 12.000 të vulosur, prej fisit të Isakarit 12.000 të vulosur, prej fisit të Zabulonit 12.000 të vulosur, prej fisit të Jozefit 12.000 të vulosur, prej fisit të Benjaminit 12.000 të vulosur. Pas këtyre gjërave, pash dhe ja një turmë e madhe, të cilën askush nuk mund ta numëronte, prej të gjitha kombeve, fiseve, popujve dhe gjuhëve, këta që ndronin në këmbë përpara Afronit dhe përpara qengjit të veshur me petka të bardha dhe me palma në duart e tyre. Dhe bërtisnin me zë të madh duke thënë: shpëtimi është i Perëndisë tonë që është ulur mbi Fron dhe i qengjit.
dhe të gjithë ëngjëjt që ndronin në këmbë për qarkflonit dhe pleqjve dhe 4 qenjeve të gjalla dhe ranë përmbys mbi fytyrën e tyre përpara fronit dhe adhuruan Perëndin duke thënë: Amen! Bekimi dhe lavdia dhe urtësia dhe falënderimi dhe nderimi dhe fuqia dhe forca i përkasin Perëndisë tonë në jetë të jetëve. Amen! Dhe një nga pleqt mu përgjigj duke thënë: Cilët janë këta që janë veshur me petka të bardha dhe nga kanë ardhur? Dhe unë i thash: Im Zot, ti e di. Atëhera i më tha: Këta janë ata që kanë ardhur nga shtrëngimi i madh dhe i kanë larë rrobat e tyre dhe i kanë zbardhur në gjakun e qengjit. Prandaj janë përpara fronit të Perëndisë dhe i shërbejnë atij ditë e natë në tempullin e tij, dhe ai që rri ulur mbi fron do të rrijë mbi ta. Nuk do të kenë më uri, as nuk do të kenë më etje, as nuk do t'i godas më dielli fare, as çfarë do vape, sepse qengji që është në mes të fronit do t'i kullos dhe do t'i pritë burimet e gjalla të ujrave dhe Perëndia do të fshijë çdo lot nga sytë e tyre.